luftuara, ka qenë për opozitën dhe për Shqiprinë, kanë qenë për opozitën dhe Shqiprinë 11 vitet e fundit të rilindjes së Edi Rama. Asnjë shqiptar, përveç hajdutëve dhe trafikantëve të rilindjes, nuk ka shpëtuar pa marrë plagë në trupin dhe shpirtin, të paktën një plagë nga dekada e Edi Ramës, dekada e zbrazjes së Shqipërisë. Këto plagë do mbetën për jetë, shenja ndi ata që i psuën. Për shumë e shumë familje, kjo plagë ka qenë një familjar që sot do ishte gjallë, nëse korrupsioni i lindjes nuk do kishte përlar ilaçet e tyre jetike. Kjo plagë do dëmtoj tërë jetën shëndetin e 47% të fëmijëve shqiptarë që janë të keq ushqyer, më keq se ata të Ruandës.